Lamko Kosova e vazhdimi janë dy prej ekipeve me shikues shmërinë më të lartë erdhjellimisht dhe dy skuadra që shumë rallë gabojnë në terrenin e tyre. Prandaj përballja në xhiron e 8 pritej me interes për shkak të numrit të publikut dhe futbollit të fortë që duhet të japin këto dy ekipe. Mirë po vendasit më të motivuar se asnjëherë tjetër këtë sezon ishin ekip më i mirë se sa vazhdimi, sikur për të treguar pse janë kampionët aktual të Kosovës. Duke luajtur më mirë se nga fillimi i takimit, Kosova nuk e pati shumë problem për të kaluar në epërsi, dhe një gjithë të tjilë e arritën e minutën e 11 me shënimin e bashkim shalës. Edhe pas këti goli, vendasit e kontroluan lojën për kohën më të madhe, por nuk arritën gol tjetër në pjesën e parë. Edhe në pjesën e dytë pa futbolin njëjtë, me skuadrën vendasit që ishte më cilësore dhe prap e arriti një shënim. Në minutën e 57, Dior Zabërgja shënoi për t'i dhënë komoditetin e epërsisë prej dy golave skuadrës së Llamkos Kosovës. Vetëm 2 minuta më vonë vendasit patën rast të ishin dilemat sa i përket fituesit, por Miljot Rashica e Veton Shabani nuk shënuan nga pozitat e mira. Në anën tjetër, Vllaznimi provoi nga disa situata për të arritur të paktën një gol, mirë por nuk ja doli dhe në fund u desh të pajtoi me humbje nga kampioni. Ne